ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال، من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. من علم العصفور في الجو أن يطير ومن جلى الغدير ودفاق الشلال، من علم العصفور في الجو أن يطير ومن جلى الغدير. يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي. تيما بور تسيلن صونتا ضد فلاسم اش نيتيم شم رنسيخ اش نيتيم شه من دوي شه جدا نيونيك پر يوغا شم مهيرت اي كانت اي كا انترسو شم پر يوغا يمي بيندور ما شم هاري يوني هاري në x raste kanë mëndu edhe sigurisht kanë pas dëshirë edhe jonë konë të interesumë me kërku halama shumë në lidhe me këtë temë. Temën për cilën sonte do të flasim titullohet me titullin Shkaqet që e rritin ose që e shtojnë riskun. Ajeti më i gjatë në Kur'an është një faqe e Kur'anit, një ajet. A dini tematika e këtij ajeti në lidhje me çka është? Nuk është me namaz, as nuk është me xhirim, as nuk është me xhihad, as nuk është me haxhilok. Është në lidhje me borxhin, e borxhe pjesë e ekonomisë. Ajeti më i gjatë në Kur'an që është një faqe komplet në surën Bekare, tematika e këtij ajeti është lidhje me borxhin. Allahu na jap këshila, mësime, sugjerime, kur njëri tjetrit i japim bërgjë, qëpar kriterë dhe kushte do të me respektu. Për ato, jo rasisht Allahu ajetin më gjatin e ka zgjem dhe ka bo që tematika këti ajeti me qenë një pjesë shumë rëndësishme e ekonomisë, sa njerëzit nuk mundën me mbjetu, njëtën e tyre pa i dhonë bërgjë njëri tjetër dhe pa i njëhu njëri tjetër. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلندرويم الله سبحانه وتعالى نقاس آياتي ذاتني تلي مريتان فلندريمة لفضاطة ذا ضرين التون إذا رويم الصلاوات ذا سلام التون محمد صلى الله عليه وسلم كمي رسبكت ما për familjen e ti të pastër, për shokët e ti të ndërshëm, dhe lutemi për gjithë muslimanët. Vëllezër dhe motra, ju të cilët jeni të pranishëm këtu, dhe ata të cilët na përcjellin nëpërmjet internetit kudo qofshin, me lejoni në fillim t'ju përshëndetim me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elusim Allahum me madhrinë e ti, me emrat e ti të bukur, me cilësit e ti të përsosura, që Allah të zbret mbi ne, me shirën e ti të madhe, të nëmbulloj të gjithë neve, me faljen e ti të gjërë, dhe kur dhe të dalim prej ti tubimi të dituris, prej ti mezdisi të hajrit, Allahu dhul gjelal të nëndëron dhe të nëgradon, me premtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur se thot pejgamberi alaihi salam, nuk tubohen muslimant në një shtëpi prej shtëpive të Allahut. Dhe qëllimi i tyre nuk është asgjë tjetër, vetëm se ta përmendin Allahun, ta mësojnë fenë e tyre. Kur dalin prej atij tubimi, dalin apo ngriten me gjunahet e falura. Andaj ne shpresojmë dhe shumë shpresojmë që kur dalim dhe të ngritemi e të shpërndami nga ky tubim i hajrit, të ngritemi me gjunahet e falura, inshallah. Tema për të cilën sonte do të flasim është një temë shumë rëndësishme. Është një temë që mendoj që çdo njëri prej juve shumë më herët i ka interesuar. Shumë prej juve jam i bindur me shumë herë, jo një herë, me x raste kanë mëndu edhe sigurisht kanë pas dëshirë edhe jonë konë të interesu me kërku halama shumë lidhe me këtë temë. Temën për cilën sonte do të flasim titullohet me titullin shkaqet që e rritin ose që e shtojnë riskun. Së të një prej njëve e ka një preokupim dhe është të interesu lidhe me riskun e tina, me furnizimin e tina. Ekzistojnë shkaqe. Shariati Islam, Kurani dhe Sunneti na mësojnë se ekzistojnë disa shkaqe, disa elemente që neve na mundsojnë që risku jon të rritet, shtohet. Normalisht ne sonte do të flasim vetëm nga aspekti i shariatit. Nuk do të përmendim shkaqe nga aspekti i jetës, ndërsa ajo nuk na takon neve. Ajo ju takon ekonomistëve, atyre që e njohin shkencën e ekonomisë dhe drejtimet e saj. Mirë po, por këto që kanë nisur të do të flasin, o shumë vështirë edhe shumë zorësht me gjetë me lëzu. E halama vështirë është me dëgju dikon që kur fletë në lidhje me ekonominë, kur fletë në lidhje me suksesin në biznis, kur fletë në lidhje se si ka mundësi mu zbejt që karalëku, mu rral ose hiq për pas për jo gjallarve që mundën mu digju këto këshila, prej të tjerëve nuk ka shansë mu digju. Andaj, një sonte dhe të përmendim disa prej shkaqeve të shëriatit që nëse i kemi parasysh, nëse i respektojnë, gjithë se si risku jonë dhe të rritet dhe dhe të shtohet. Allahu Gjelal në urdhëran shumë herë në shumë vende në Kur'an, sikur se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me porositë e tina në urdhëron që shpërndahemi në tokë, të aktivizohemi dhe të kërkojmë riskun. Është interesant një shembull shpejt kalimthi, ajeti i cili na flet në lidhje me obligueshmërinë e namazit xhumos. Është nisur në Kur'an me emrin kaptina e gjumos. Aty në kaptinën e gjumos mundën i me e gjek ajetin ku Allah u të rëgën për obligushmërin e namazit gjumos. Thotë Allah u gjelat, ja ju lëdhina amënu i dhe nudje lë salati min jomi lë gjumëti fës'au ila dhikrillahi.
وغروا البيعة فطلوا الجلال أول بس انتار كورجين مومنتي ذندو ثيريا برنامازين جموس جين مومنتي زونت رجين خواه جموس شكوني شبيت ذنزيتوني برنامال نمازين جموس برجيجوني زونت وغروا البيعة هذا بنكتو مومنتي ليني تركتين بنكتو مومنتي سكا تركتين بنكتو مومنتي نقابون është interesant mas kësaj që ka dhëtë Allah edhe pasi ta përfundoni namazi pasi të përfundon koha e gjumos me një herë nëzitoni i shpejtoni delni pejxamijave edhe shpërndauni në tokë dhe kërkojini mirësit e Zotit Allah me një herë mas namazit nëzitoni i shpejtoni shpërndauni në për tokë edhe kërkojini të mirat dhe mirësit e Zotit kjo është një prej ajeteve që Allah kërkom prej njëve mu ansivizu me punu dhe me i kërku të mirat e Zotit në tokë nga se Allahu neve në boni që me jetu në tokë me ndërtu tokën tokë është e Allahu të gjera tokë nuk është e askuj këtë tokë Allahu ja trashigon robëve të ti të mirë anë në ardha lillahi ju rithuha min ibadihi me njësha tokë është e Allahu nuk është asë kësaj superfuqie asë këti sultani asë kësaj përëndurije asë këti mreti toka është Allah dhulgjeral toka është Allah dhulgjeral dhe këtë tokë Allahu ja trashëgën kujtë të donë për jopët vetë nëse ne meritojnë me merit jo pëse një musliman jo pëse kemi Kur'anin në mesin tonë jo mirë po nëse ne meritojnë Allahu me na trashëgu tokën me njëherë Allah të rashikon tokën edhe ne bëhemi të zot e tokës sikur se kemi qenë 1400 vite të zotët e tokës 14 shejku i muslimon e kanë ullheqë dunjan edhe kanë qenë të zotët e tokës në momentin kur nuk e kanë meritu të rashikimin tokë Allah vë ka marë sundimin për tëre edhe kësë sundim nuk ju këthejt muslimonve deri sa nuk e meritojnë Allahu me i bo ata të shkim të në tokë. Andaj, Allahu dhul gjelal kërkon për njëve që të shpërdzojmë jetën të në tokë dhe të aktivizohemi, të organizohemi, të punojmë dhe të kërkojmë të mirën e Zotit Gjelbe Gjelaluhu, për të cilat Allahu subhana wa ta'ala në ka kryu në këtë botë dhe kërkon për njëve me jetu jetën në mënyrë të ndërshme dhe me dignitet. Qështja e pasurisë, qështja e riskut, është qështja me rëndësi. Edhe në kohën tonë kërë jetojmë është prej qështjeve më të rëndësishme problemi ekonomikë. Andaj, për ato Allahu dhul gjelal, qysh herët para 1427 viteve, kur Allahu enderoj botën dhe njërzimin me zbritjen e Kur'anit, Allahu shumë me ndërën Kur'an në mësën dhe në porosit me regula shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me pasurin. Po, në Kur'an egzistojnë parime shumë më rëndësi, që ndërtojt ekonomia e shëndosh Allah në Kur'an para 14 shekujve kur ekonomistat e kohës ton edhe kriteret e ekonomist shkencës sotme që ne njojmë asë që kanë egzistu Allah në Kur'an ka përmend regula kriteret parime lidhje me ekonomin e shëndosh ajeti maj gjatë në Kur'an është një faqe Kur'ani një ajet a dini tematika këti ajetit në lidhje me qëka është Nuk është me namaz, asë nuk është me njërim, asë nuk është me njëhar, asë nuk është me haqilok, është lidhje me borgjin, e borgjë pjesë e ekonomisë. A jeti majnë gjatë në kuran që është një faqë komplet, në surën Bekare, tematika këti a jeti të është lidhje me borgjin, Allahu në japë këshila, mësime, sugjerime, kur njëni tjetërit i japim borgjë, qëpar kriterë dhe kushte do të me i respektu. Për ato, jo rësisht Allahu ajetin më gjatin e ka zgjem dhe ka bo që tematika këti ajeti me qenë një piesë shumë rëndësishme e ekonomisë, sa njerëzit nuk mundën me mbjetu, njëtën e tëre pa i dhonë bashkë njëri tjetër dhe pa i njëmu njëri tjetër. Për ato, nuk është kjo rësisht në Kur'an. Andaj, qështja e pasurisë, qështja e riskut, është qështja më rëndësi, për ato Allahu dhul gjelal në surën Nisa, në fillimin e surës Nisa, në ajetin 5 të, وَلَا تُؤْتُ السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا Shqeqani qëfar, këni pjesë ajetit, shqeqani qëfar parimi më nëzit.
Allah në përësit të ju mëzguzoni me ajo pasurin atyne me njëhletve. Pasuria është e një personi, personit saktum. Mirë po ajo është Kurani këtë njeri e qunë sefi me njëhlet. Edhe pëse pasuria tina Kurani i shëriatit të kënë nuk guzon me disponu me pasurin e tina, se nuk din me erujt e hup. Pse, shqeqat që atët Kurani, thot mëse o jep një pasurin me njëhletve, se Allah pasurin për ju e ka bo shumë në rëndësi, një element shumë rëndësishëm për jetin e juj, me anë pasuris e ndërtoni jetën, me anë pasuris e jetoni jetën të qetë, me anë pasuris e jetoni jetën të luntur, me anë pasuris e ndërtoni jetën e juj. Nuk është pasuria një sen shumë i thjesht, po shumë rëndësi. Normalisht tani nuk doni me të hymë temën me këta erë, mirë po vetëm ka lindhi, komentatorët e Kuranit kërë kanë komentu kush janë këta mendjeletit, kanë një spjegimet ndryshme. Në mendjelet bëjnë pjesë ata njerës që nuk kanë hi hala në moshën e pjekme. Dhe me fëmia që nëse në këtë rast i ka vdek baba është jetim, dikush duhet më kujdes për pasurin e tina, se mundet dikush më ardhë me a kesh përdojt pasurin, e laj nuk është në gjendje me menagju pasurin e ti ashtu si duhet, gabën. Për ato deri sa nuk pjeket, këj ka nevoj dikush me indirmu edhe me janë dikëshur pasurin. Gjithashtu në mendjehletet bëjnë pjesë edhe gratë. Nuk duhet më jenu gratë, nuk është kënë në qmim. Mirë po gratë nuk din me i rujtë pare. Dimi e arëmja ja, me do në qashi, krejt halacuka i hargjëm. Krejt i mlejt. Halacuka, kërë t'i këqyrë ka vle shtikla, ka vle gjampera, ka vle shkabodijone. 2.000 euro, 3.000 euro. Për ato, në këtë buri është aji cili i menajon kuletet e shpisë. Jo gruja. Po, gruja ka rogë nësaj, buri shka drejt me amarë me dhunë, mirë po gruja nuk din me rujtë pare. Në pëtonë se, përsa në palive i hargjëm pare. Dhe me ndoj se këto ju ketin i bindur, edini, nuk pa nevoj me pri fakultet për të. Kolaj, kush e i martum për juve, mundet me marrë është me 2-3 herë, kush e i martum, e pret rastin dhe sa të vjen me marrë është, qysh nuk din me menagju me paret e tyre. Mirë po, ka edhe një pjesë e mashkujve, ka edhe një pjesë e mashkujve, të cilët pjekin, mirë po, plakin edhe halajen me ndjelit, nuk din me rujt paret e tyre. Aj, mashkullo, a nuk thash burë, po, okej, thash mashkull, nuk thash burë, nuk din me rujt paret e tyre. E këta njëzë Allah në Kurani qunë sufeha me ndjehlet. E ka me ndën e vogën. Ju këmë ka thunë e ditën e gjimos me e prejkë një sust 6.000 euro i ka hukë. Vështë një pull me e prejkë. Vështë një pull i ka hukë 6.000 euro. E këta e me ndjehlet para to Allah dhullu gjelalë. Si kur se në thot në përmjet këtja jeti. Mosja jop një pasurin me ndjehletëve. Si kur se Allah në thot njërë një ndjehlete. Keni kujdes se pasuria është element shumë më rëndësi njetën e juj. Andaj kujdes se e menagjoni, se e hargjoni, se e fitoni, ku është penzoni, kujdes. Se njona prej pytjeve që Allah do të nga pytë neve, cilë është njona prej pytjeve në marë, se e ke fitu pasurin, edhe se e ke hargju pasurin. Këtu vjen Islami ndesh me demokracinë, se demokracia individit ja japë lirin absolute, dhe si pas sistemin demokracisë, nëse unë jam pronar i miliona, eurove, unë e kom drejt me bomë ato miliona që ka të dusë, ose jenja, shëriatit të t'i jo, ti nuk këtë drejt që ka të dusë me bomë me to. Ti e prënari t'yre, mirë po me to, drogës mundësh me blikë. Po jenjo, është e skimërmi. Shëriatit të t'i jo, se ti në këtë rast ke i mendjelit, në këtë rast nuk din me menagju pare, në këtë rast du t'marë dikush me të nëgjit përveshi, e nuk të razu se pare, të cilat i ke të ashtimu pe i babës, ose i ke fitu me ndjes, nuk bën me i gjyët në komore. Asë në drogë, asë. Për ato, nuk jo në vetëm gratë që hinë këtu në këtë grupin e mendjeletve, po ka dhe disa mashkë që hinë në grupin e mendjeletve, andaj kujdes atjem se si i runi parët e juja dhe si i menagjani, Allah në ndihmovë se ko ajo nëshko e fështim, ko e provokimeve, ko e sfidave të lajën që shpeshkare mundemi me rëshqit dhe më urzu dhe më lëndu keqë. Ne përson të kemi pregadit, rruga je në kera në bicikleta ku je, 2 minuta në thonë në stopë fërullah, 100 herë. Pejgamberi sa në gjithë dit ka thonë. 100 herë në ditë në kërku fali Allah dhul gjelat për gabimit e tua që i dinë dhe që nuk i dinë, që jënë të mëdhaja dhe të vogle, që jënë dukshme dhe të padukshme. Kush prej neve nuk ka gabimit? Kush prej neve nuk ka gjinohan? Kush prej neve nuk është i nevojshëm me kërku falje e Allah dhul gjelat? Andaj kërkimi falis dhe pendimi, jënë shkak shumë më rëndësi që Allah dhul gjelat e shtëm dhe e rritë rizë pun tonë. Argument për këta?
ako argument po argument ko ajete dhe hadithe argumenti i parë jot tri ajetet e surës Nuh ajeti 10 ajeti 11 dhe ajeti 12 thot Allahu dhul jalal a'udhu billahi minash shaytanir rajim فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا جزاك تطري آيات بكرة تطل الله سبحانه وتعالى كتفليتت برنوهنا الإسلام يبقى بيغمبرة الله e urdhoj Allah me kërku falje për ti Nuhi për i thot poplit vet istagfiru rabbekum kërkoni falje për i zotit juj innehu kanë dhe fara se Allah është aji cili fal Allah është aji cili e dën faljen Allah është aji cili e dëshiron pëndimin se me kërku falje jursilu seme alikum midrara se në momentin kër ju kërkoni falje Allah për i qelit dhe shonë bereqet Bereqeti të gjitha bereqeteve është uji. Uji është burimi i ekzistencës, burimi kryesor. Për ato, të s'kemi pas nevojë me na gazu ata që i kanë shpik elementet e kimisë, hadiro, për këto Kurani ka gazu para se me ekzistu ajo skema periodike e formulave të kimisë. Para se me ekzistu nimi vite, Allah në Kurani nga ka gazu se uji është burimi kryesor i ekzistencës. Për ato Allah të thotë, kërkoni falje për Zotit juj, se Zoti juj është falës, e donë faljen, në momentin kër kërkoni falje, Allahu elshon bereqetin, elshon shumë për i qeli. Dhe qka tjetër, wa jum ditkum bi emuarim wa benim, dhe Allahu juve ju fornizon me evlad, me pasuri, me familje, dhe Allahu paska një gjennet për ju pregadit, gjennete, dhe kopshtet dhe bashkët që i keni në dunja në juj, lullzojnë. Lullzojnë. Për ato, subhanallah, kur të bojmë krahasime, po më vjen keq që nuk kam një statistikë sakt. Mirë po jam i bindur, këto që e thon, mirë po nuk mujmë u kon shumë i bindur nga se nuk kam statistikë. Mirë po këto jam shumë i sakt çka po e thon. Nëse ne e bojmë një krahasim, po e zojmë, para 50 vite, ata që e kanë punu tokën, sa bereqet kanë marë për një verë, edhe nëse e bojmë një logari në vitin e kalumë, sa ka pas bereqet, edhe rezultat për i arëve që i kanë punu bujqit, kemi me pa një dalim shumë të madhë. Jo dalim i vogël, përqindja nuk ka me qenë 10%, 20%, ka me qenë shumë dalim i madhë. Para 50 viteve nuk i kanë pas mjetet bashkohore, nuk ka pas kumbaje, nuk ka pas kapodijune, e ka punu tokën me mjetet ma primitive, mirë po kanë pas pak gjynahë, kanë kërku falje për Allah, kanë botërbe, kanë punu halal, Allah u gjerën nëse sot një hektar, po e zojmë kushtimisht po tëmë. I qëtë 2 tona mirë, para 50 viteve i ka qitë 10 tona mirë, edhe ma shumë. Tokë është, ajo që është, që e tokë është. Për kundër e si sëmë, do të me qitë ma shumë, se kushtet që punon tokë ajo nga bashkohore, është ma letë, ka plek kimike, qka po di june e shumë sende, mirë po, ujë është ma letë me e marë. Këto krejt kanë mungu, e që ko problemi që një hektar tokë i ka qitë përëzojmë 2 tona mirë, 10 tona mirë, sa di qëtë 2 tona mirë. Një test shumë i thjesht, një argument shumë i thjesht që mundet cësini prej njëve më udhin. Për ato, një prej sebepeve të shëriatit, prej shkaqeve të shëriatit që e rritë riskun, që e shtonë riskun, është me kërku falje edhe me më pëndu të Allahu dhul gjelal. Dëgjojni këtë rast, një dit në kohën kër ka jetu Imam Ahmedi, rahimahullah, imam i ehlus sunetit i cili ka jetu në Bagdadin e sotëshën të vujtëm, në Bagdadin e sotëshëm ku armisht ton dhe armisht Allahot, Shia, Rafidat pëmundohen dhe pëbojnë betejat ashpëra për me e marë sundimin në Bagdad dhe Allahzën, vëllahi nuk duhet me haru ju, gjdo herë nuk duhet me haru me ngrit dur të juja dhe mu lutë për vlazit ton në Irak prej zulumit që pohekin prej Shijave. O vdjen, 50 vlazën të hënësunetit në dit pra përshisht vritën gjdo dit prej Shijave në Irak sot. 50 vlazën, 50 musliman të ehlusunetit vranë gjithë dit prej shijave, prej armizme të Allah të rrgjelar. Apo e shini si e kanë qitë ftyrën e tyre dë vërtet. Për ata është shumë problem
Mu po pajtimi dhe afrimi mes ehlus sunetit dhe tyre, se në momentin kur atyre u jepet forca dhe u jepet hapësi, shiqoni çka bojnë ata. Shiqoni, i kanë shkatrur dhe i kanë djeg me qindra xhami. I kanë përloq dhe i kanë djeg Kur'ana në për xhamit e Bagdatit. Kush? Shia. Të cilët edhe ata hinë në ombrellën e përgjithshme të Islamit. Edhe ata i thojnë thojza vetes musliman. Dhe Islami është shumë larë për i tyre dhe ata janë shumë larë për Islamin. Imam Ahmedi, që ka qenë imam i ehlus sunetit në kohën kër ka jetu në Bagdad, ka një ditë një njeri edhe i ka thonë, o imam, Allahu ka qu thatësi të madhe, tha nuk ka shi, çka me bo? I ka thonë, kërka falje për Allahu, thuj estagfirullah. Mas këtina ka një njeri tjetër, ka thonë, o imam, gruaja jeme nuk po mundet me linë fëmi, a ka ndë një hanë? Edhe këti i tha, kërka falje për Allahu. Një tjetër tha, edhe një tjetër tha, o imam, tha, biznisi, puna, nuk po më shkon në barë, tha, kërka falje prej Allah, erën shumë njerëz, në fundu që ditën në zonësat e ti, talebet e tina, i thënë, o imam, erë filoni me një kërkes, i tha, kërka falje prej Allah, e një tjetër, me kërkesat ndryshme, qëfar përgjigje o kjo, imam Ahmedi tha, mos këmë folë diçka gabim, mos këmë thonë diçka që ka nuk është e vërtet, a nuk e dini ju sa Allah i thot nujt arisam me e porësit popullin e vetë, o popullin, kërkoni falje prej Zotit juj, se Zotit juj e dën faljen, në momentin kur keni falje, Allahu e zbreqshiun breqetin prej qeli. Dhe me këta e morë përgjigjen. Andaj u bërë, krejt problemet vinë prej gjinave tona. Krejt problemet vinë prej gjinave tona. Unë e shumë herë, dhe këtë shemë dhe do të kalojmë në pikën e dytë, unë e shumë herë e marë një shemë dhe shumë thjeshtë. Mësë në besani mu, këto që ka do të thamë, mirë po, nëse dikush për juve e ka gjyshin ose gjyshin gjallë, nëse nuk e ka gjithësësin që në farafisin e tina, e ka një njerit më shumë që është mbi moshën 70 vjeqare, vetin i si kanë jetu. Fytin e parë, bo një sa antarë keni qenë, thëtë minimum ka me thonë 7 antarë, 8 antarë, buri gruja 5.000 minimumi ka po 7, 8, 9, 10, 11. Si keni jetu, që ka ka përlo babgjyshin jam? Po babgjyshin kur, nuk ka kohën Ramisadiku. Asë të bukun fabrika baterijave, asë të kun sheqerana, asë të kun kombinati, këto e mbodhona, asë të kun trepqa, s'ka ka punu? Këtë kur që s'ka punu? Të kena pas një co bashkje. Sa ka pas shpia me obara me bashkje, bjoar i krej, një co bashkje. Dhe të kena pas një lo, ose të kena pas një li. 11 antar kanë jetu dhe në rritë si bura, jo me keqapë dhe majonez, si gjenata jo, asë me bompeza, dhe asë nuk kanë pas probleme që ka po një une, streptokokje që ka po një une, fëmijët e vëgjën, jënë rritë si kushi, jënë rritë ashtu si duhet, asë nuk kanë pas banjët me keramikën e Italis, asë nuk kanë pas mobile Versace, asë që ka po një une, me një 3-4 pula, i ka rritë edhe i ka bo bura. Mos më besoni u mu, vetë një rritë një mu. Qka, qysh, ka herdi kjo? Qfar e në konë ata? Ata pinisht e pijakit si në në konë. Pse? Qysh? Pse? A qysh? Apo dënë me dit? Shumë kolaja përgjegja. Pse i kanë friku Allah të vjelar? E në konë musliman të mirë. I kanë bo Allah të ibadet. I kanë kërku Allah të falje shumë. Kanë bo istikfar shumë. Qatë bukë që kanë pas e kanë pas halal. I në ushqy me halal, Allah të vjelar ka që bereqet aty. A nuk thot pejgamberi al-Islam, ushqimi i dy personave ju mjafton katër personave? A nuk thot pejgamberi al-Islam, ushqimi i katër personave ju mjafton tet personave? Dikush mundet me thonë, qysh brahoz, nusja jeme ka bote shpia, silën gati për 5 veta, qysh mundet me ungrë 10 veta? Vallahi mundet, pas parti le të thëjmë bismillah. Pastaj, se cili jetë për parësi vladit vetë, krejt kanë mungi. Edhe kur kanë mungu pesovës, krejt kanë mundet, o kënaqëm. Ndërsa në sesionat të musafir, e njëta gjellë që ka është përgadit nuk ju mjafton aty në 5 persona. Mirë po, Allah e qënë bërëqetin. Allah e qënë bërëqetin. Problemi është se ne sot kemi shumë ma shumë që sa kanë pas babgjyshat tonë. Mirë po, problemi është se ata kanë pas bërëqet e neve sot në mungon bërëqetin. Ata kanë pas bërëqet e neve sot në mungon bërëqetin. Kjo është problemi dhe nuk ka nevoj shumë me filozofu. Kjo është një matematikë shumë e thjeshtë, por ato keni kujdes djemë. Shkaku i pari cili e rritë dhe shton riskun ton është kërkimi i falës ndaj Allahut dhe pendimi jonë. Shkaku i dytë, devotshmëria.
njofri guzotit gjellë gjelalu. Dhe vëshmeria është shkak i cili ndikon drejt për drejt në shtimin dhe në rritin e rishkut. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala në jetin 2 dhe 3 surës Talak, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فرسما برثي آيات وشمرنسي نياط ني دفنيسيون شكاش دوت شمرية شكاش دوت شمرية فما نش ليتار الإسلام كان ياط دفنيسيون تندرش مدى تشمتا مير بو دفنيسيون ما يمير دوت شمريس أش نيش كاكار نيو بشوك بتغامير الإسلام e kanë vetë unë për shokët pejgamberit e sam. Çka do të thonë ju tut Zotit? S'po di, ju tut më tut Zotit. Ka thon, a di çka do të shmëria? A do më tregu si do të më tut Zotit? Dëgjoj. Thot nëse je ti në rrugë e në rrugë ka thera. Çka bën ti? Thot unë mundona me ec me kujdes edhe më largu pe therave, mos më therr. E thot, kështu është do të shmëria. Kështu do të më tut Zotit. Therat janë gjinat dhe harame. Ti e në rrugë, je një, ti e në këtë dunja, ti dush me jetu në këtë dunja, jetë ajo të ecë. Therat jënë gjinatë dhe haramet, ti jetë në dush me jetu me kujdes, mësë më shku më therë. Në gjinohë, në thera, këtë dhe vëtëshmeria. Dhe vëtëshmeria është qëllësi i të gjitha sukseseve. Andaj, alë thotë Allahu dhe gjelar, aje cili i frigohet Allahu, aje të dy dhe të nësurën të talat, aje cili i frigohet Allahu, sinqerisht, Allahu dhul gjelal do t'i hapa t'i rrugdalje ka aj nuk e përët. Edhe do t'a furnizon ka aj se kujton. U me jetë të këllëha, jetë gjallahu ma khrëgja. Aj që li frigot Allah, Allahu i hapa rrugdalje ka aj nuk e kujton. Edhe e furnizon një ja priski ka se përta hiq. Se ka kujtu hiq, Allahu ja qërë hiq. Mirë po me kusht mjëtut Allahu dhul gjelal. Me kusht mjëtut Allahu dhul gjelal. A ke pa ndonjëherë kur ti e keni probleme, e keni krizë të madhe, e keni sprovë të madhe, si thot populli e pështet për muri, nuk din kam ja marr, në momentin kur ti mendon se u shkatrove dhe përfundoi çdo gjë, Allahu e çon rrugdalin. Allahu e çon shpëtimin. Allahu sjell alternativën dhe shpëton. Mirë, po kjo nëse ndon çdo herë me përfitu këtë beneficion, gjithsesi duhesh me stolizë vetveten me devotshmëri dhe me frikë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Një ajet tjetër në surën Araf, ajet 96, thotë Allahu dhul gjelal, وَلَوْ أَنَّ أَهْلُ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ. Sikurse banorët e një vendi ti besojnë Zotin, sikurse një grup i njerëzve në një vend banim caktum, ke thirrje përgjithshme, tash na po thojnë, po ai thënë kohën tonë. Sikurse kosovarët ti besojnë Allahut dhe ti frigon Allahut, ashtu sikurse Allahu kërkon, ti çfarë thotë Allahu? Le fatahna alejhim e buabës sëma, ne kemi mi uhatë atë në dyrë të qilë. Me e qëtë, bëje po problemi kësëvarët, asë pëj besën e Zotit, asë pëj tutë në Zotit, problem. Problemi ma, si besën kësëvarët Zotit, kur ti qdo program që ka e hatë në televizor, do me e ba një program të bishëm, shkëncora që ka një une, ma qdo dhe 15 minuta dhe ndërpritit emisioni, edhe delë, Zonja Meri, helaqja e shqipnisë. Allah e më kofta të helaqja. Dere dhe ajo përlogi i shqipnisë atje, edhe të ka zënë ty, edhe përloga të Kosovës tjetë. Një është, rekodë tjetë. Edhe të ka rëllës, a donë fatin, a donë biznisin, a donë të kabudion e të kabudion. E, nuk ka Allah me ahab dyrë të qëllit poplit Kosovar, dhe i risa njerëzit shpresojnë prej helaqjeve të tila. Ska, nuk ka vërë që. Nuk ka hajrë për ati populli që njerëzve që jënë manipulus, që jënë mashtrus, ja u hapin dyrë të medjave. Nuk ka hajrë për ati populli. Në momentin kur media të një apër të i stopa, ndalume, zbën të meni. Ose një prej gazetave ma me renomi në vendin tonë, që ka një gjithare edhe e shpërndan një farë kartolinet vogër, aty thëtë, kjo kartolin, këtu janë lutjet e shtëpisë së lumtur. Nëse do në shtëpia jote me kene lumtur, merë këtë kartolin dhe me kajmëri edhe që të majë në zetë. Këtu janë doat për biznise, me të mundërojt me i faketësive, që ka po dihune. E thot, nëse nuk mundesh me marë, fa të kopjojë. Edhe, shkon të i dhinë filan dyqanë, dhe të qka kjo? A, thot kjo, peqe këmë qikë të ndrygoj, po shka puna marë.
Fejtë që këmë gjithë të në bëjtë, po më shkonë puna marë. Këto në e klasimin e madhit, të ta e këta këto, nuk bëjtë to. Fejtë që këmë qenë dëgujën e këmë blejtë, të e më shkonë tërqi, apo stafat e këmë blejtë, mas me marat e këmë shkësish. Ajë tjetën e ka atë nalën e kualit, kualit, atin ajë tjetën. E budalakinat e shqiptarëve s'kanë të ndalën. Për ato, subhanallah, Allah dhe gjërë, një shumë thjesht edhe qartë thëtë. Nëse banor të një vendi e besojnë Allah, i frigon ati, le fëtahna alihim bërëkatim në sëma. Ne do t'ja u hapim dyrë të qilët dhe do t'ja rëshojnë bërëqetim. Mirë po me kush, me këto dikushte, me besu Allah, dhe me u frigu Allahu Gjelle Gjelaluhu. Djetarët islam, tokën edhe qelin, kështu e spjegojnë. Thojnë, toka është nona, qeli është baba. Toka është nona e njerëzimit, qeli është baba e njerëzimit. Këtë rëllën unë, para me ndofë minë, sa fështiri ka me jetu mungesën e nonës edhe të babës. Ashtu njerëzit kishin me në pas jetën të pamundshme, nëse nuk kishte me egzistu toka edhe qeli. Toka është shumë më rëndësishme për ne, se ne mbi tokë punojmë, bëjmë plane. Qielli na mundson krejt ato plane me realizu. Nëse ndalet uji, çdo plan i jonit do të dështon, çdo projekt i jonit do të dështon. Andaj, nëse dëshirojmë që baba dhe nona jon, respektivisht toka dhe qielli, me çim shërbimin ton, do të më besu Allahu dhe më frigu atina dhe devotshmëria është një prej elementeve shumë më rëndësishme që e rrit rrezikun dhe e shton rrezikun ton. Elementi i tretë, apo shkaku i tretë i cili e shton rrezikun ton, është mbështetja në Allahun Gjelle Gjelaluhu. Mi mbështet Allah ose tevekuli. Subhanallah, kështë problemë shumë i madhë. Sot njerëzit nuk i mbështetën Zotit Gjelle Gjelaluhu. Për problemet e tyre të ndryshme. Një shembull tjetës, një shembull thjeshtë. Për shembull, une e kam një njeri prej familjes teme që ka ndikim të madhë në pushtetë. Dhe për një moment unë bona i nevojshëm për një shërbim të pushtetit. Pa, zojmë e kom dikon për familjes të me ministrë. Edhe kom nevoj me e kry një punë. Mirë punë, nuk shkoj mu me kërku, nuk bështetja eme, nuk është taj afër mi jemë, pa, zojmë të një gjajem, pëse e kom ministrë. Shkoj dhe një pindim pej një ministrit tjetër. Para me ndoni si ka me ndi vetën mi gjajem. A ka mu i vnu? A ka mu dëshpru pëse në nuk shkolla me kërku ndimin e ti, po këm shku e këm kërku ndimin e ti kuj tjetër? Kjo është shambull njëtë. Mirë, shambull dhe me i lartë i takon Allah Gjelle Gjelalu. Shqeqoni tani. Para me ndoni, a hidrohet Allah Gjelle Gjelalu kur ti nuk mbështetesht Allah, e shkon mbështetesht të kryesa. E lem kryusin, shkon i mbështetesht kryesis. Shkon edhe shpreson të dikush që i njëtë se ti. Shkon edhe shpreson prej dikuj që e ka të njëtin fuqisit ti. Ose, halama katastrofë, shkojnë edhe shpresojnë prej të vdekurve, prej varëve, prej tyrbëve. Hajnë i skinje, hajnë i shkretis mundet për gjë vetit me i bodë. Hajnë, shkojnë të gjatë, ljupin ndime dhe i pushtetën deknik. A nuk hidrohet Allah dhul gjelal? A nuk hidrohet Allah dhul gjelal në robin e vetë? Shumë hidrohet për ato njerëzit e tilë të cilët. Masi që e kuptojnë se kjo punë është shumë rrezikshme, edhe të qënë gjëhënët, Allah këtë gjuna asë njëherë nuk e u falë. Për ato gjuna, gjuna i madhë shirku. Për ato lazën, në kohën tonë sot njerëzit, shumë pak i mbështetën Allah dhul gjelal. Një prej elementeve, një prej shkaqeve, që risku jonë rritët dhe shtot, është mi mbështetë Allah subhanahu wa ta'ala. Ne të gjithë të dim, se riskun e kemi caktum mënyrë fikse prej Allah dhul gjelal. Saksisht. Hala pa dalën këtë jetë, hala kur ke qenë në barku në nënës tënde, Allahu Dhul Gjelal e ka caktu riskun për ty dhe për mu. Pse ki mu brëngos? Pse shkon dhe shqetësosh dhe mbështetesh të dikush tjetër e haran mbështetjen ndaj Allahu Dhul Gjelal? Andaj mos hara se mbështetja në Allahu Gjelle Gjelaluhu është një prej elementeve që është tënë riskun tonë. Në gjëmi një rast shumë interesant që ka ndodhë prapë në kone Imam Ahmedi. Dikush deri tani mundet këto me i keq kuptu. Mundet me thonë, hoqa po thotë, tutë jo zotit, pesaj zotit, falu, me shtepjo atina, mos e tutë për rizkve, gjenë rizku, mos puna. Ja, nasë keni dhëmë kështo. Nëse dikush kuptan kështo, ka keq kuptu. Në gjëmi këtë rast.
I ka një njëri Imam Ahmedit në gjami. Edhe i ka thoni Imam Ahmedit. Une, s'po punoj. Por i në gjami, po bëj i badet, pe presërisku në gjami. Qa po dhushë gjemini? Po bëj i badet në gjami, pe presërisku në prej Allah. A nuk ma ka caktu Allah mu riskun po. A tërë për i në gjami, po fana, po në dhej kuran, po bëj i badet, në jem risku në gjami. Shëqan e qëfar përgjegjit, bukur i ka thoni Imam Ahmedit. I ka thonë, Allah, gabim e ke. Thot, a di që ka thonë pejgamberi jam dhe joti? Thot, ka thonë, wa ju'ila ar-rizqu tahta dhilli rumhi. Është një hadith shumë i bukur. Në mesin e fjalëve të atij hadithit thot pejgamberi, Allahu e ka bërë rizkun tëm në hijen e shtizës. Allahu rizkin tëm e ka bërë në hijen e shtizës. Çe do të thot? Hija e shtizës simbolizon xhihadin. Musliman do A din qëka gjihadi? Që qëmi qëfar shambullit mirë? Gjihadi është një për ibadeteve që kërkon angazhimin matë madhi. Sa problemi madhë është me boni luft? Do të me përgadit ushtrin, do të me pas armatim për ushtrin, do të me qenë ushtria e përgadit me me i dit me përdor anë, do të me pas pasuri, e do të. Sa shasë saftir është me arë me fitu një luft? E Allah po thëtë, unë e riskun, Ummetit Muhammedit ja kumbohë në njën e shtizës. Që të thotë, do të shumë më mundu, do të shumë mund me derë për marë diri të risku. E ti që ta ka marë mendja se rinë gjami, e bëni badet, e pret risku në gjami, ke gabu, do të mullo, do të me derë në dirës. E kur ti derë në dirës, kur punan, e që është herët ma sabahit, e një për risku në tënë, qatë zanat që Allah i ta ka ja, qatë fatë që ta ka ja, që është ma sabahit, e ka dyqanin, e do të fala sabajin e rashma sabajit e qëtë dyqanin në oranin më dhejt. E dhe dhe, a po ka punë, vallaj, hajre po për zotin, e s'po ka punë shumë. Po s'ka punë se një me ca atë e qëtë dyqanin. Po e fala sabajin, po mirë, po sabajin kime falë, dhe kime punu. Nëse ke fala sabajin, nuk është e legjitimit ashtë i me plejt. Do të ma sabajin më gjumë, me hapë dyqanin, me javoj zmetin, me zgjil malin, me punu. Andaj, kjo ka qenë ajo përgjegja e Imam Ahmedit, përgjegje e mrekullueshme. Shkaku i katërt i cili e shton dhe e rrit riskun ton, është përkushtimi ndaj ibadetit në përgjithësi. Përkushtimi ndaj ibadetit në përgjithësi. Dëgjoni këtë hadith kutsi, thotë Allahu Zotëllal, o biri Ademit, nëse ti më përkushtohesh mu me ibadet, atëherë unë gjoksin ton do të ambushi me pasuri. Dhe durët e tua, gjdo herë do t'i mbroj për i fukarallatut. Dhe gjerë mirë, ka dhe një pjesë haditi, mirë po dhe gjerë dhe mirë dhe njerë mirë për përsëriti. O biri Ademi, nëse ti mund përkushtohesh me ibadet, unë gjoksin tënë do t'a mbushi me pasurit. Dhe durët e tua do t'i siguroj që do t'jen sigurta për i fukarallatut. Dhe gjerë ka shtetën. Ndërsa, nëse më haron mu, gjopësin tëmë do të ambushi me fukarolot me varfri dhe durët e tua vazhdimisht do t'jen të preokupume. Hadith është të vërtet e të më sëptonim alë tërmi dhe ju. Dhe gjojë këtë hadith dë bukurë dhe hadith të madhë. Allah dhe gjelalë për në thotë neve, të gjithë ne jemi të pita Ademit, kemi ropë të Allah. O biri Ademit, nëse ti më përkushtu është mu, me më përkushtu i badetit, nuk disa njerës e kufizojnë botën i ibadetit. Disa njerëz mendojnë se ibadet është vetëm më falë, vetëm me nxinu, vetëm me japë zëqarë, vetëm me këmi haqëllotën. Jo, fjalla ibadet është një fjallë shumë e madhe. Qëka dëmë thëtë, nëse ti më përkushtu është mu, dëmë thëtë, nëse tërë jetën tonë dhe elen në shërbim dhe në dispozicion të Allahu Dhul Gjelal, nëse ti tërë jetën tonë dhe mundosh me hargju, ashtu si kërsa Allah është razi, atërë Allahu po përëmëtën thëtë, gjopësin tonë ka me mbush me pasurin. Edhe durët e tua kanë me qenë sigurta për i fukarallatut. E nëse e haron Allahun, atëre gjoksit dhe të mbushet më fukarallat. Edhe durët e tua kanë me qenë vazhdimisht të nëzonë me të prekupume. Që ke fjallë a fundit të shumë më nëci. Ne njojim shumë njës, vazhdimisht punoj, ditë e natë. Fukarallak nuk jo në kërtë knaqëm. Ko punë atë e në mërë? Vazhdimisht punoj, hisë nuk i knaqëm. Wallahi, mos besoni mu, keni me vërtetu. Shkoni qashit gotë, qashit a gotë, këtu i kemi do djemë atas nuk i vënohën se
ata janë të dashurit tonë dhe ne i dojmë ata, ata e dinë që ne nuk i kemi po, qashia gotë është simboli kryesori 5, arteria kryesore, bizdisit të qashia gotë, kur menet shamu qashia gotë dhe me këpër të mirë, po dhe për të keshë dhe me kur këndonë me kazu sa krizo, shkën qashit gotë e mërvesh. Shkën qashit gotë, që tash edhe bëne vesh një test. I në për të gojë dhe dhuj, e ka një akcion me buni, akcion humanitare, oh, beson, që një kur kur s'nga im të gojë, beson që tre mujë, jes po ka punë, që ky mall, edhe ti janë is ka dalë dosh. Po çfarë pinxhirin do parë, po ti apo bëj rahmet. Kur ti e on ke drejtë, pinxhirin do parë, po bëj rahmet. Kur ti kthyr në anën tjetër, çash i agot. Ata që i kanë të qone, këtë janë të në zonë. Hajt, jo në punë, qka, ndëgoj, ku ke, ndëgoj, ku shkove, ndëgoj, ku shkove për malë, ku e edhe për malë, kej. Që hadit e përnë bërnë bërnë. E kanë haru Allahun. Së po thëm e ka haru që ashtë i agatë Allahun. Nuk po thëm, po thëm hadithi. E kanë haru Allahun, Allahu Dhul Gjelal, gjodhë kësat e tyre i mbush me varfri, dhe durët e tyre, durët e tyre ju simboli punës, jonë vazhdimisht preokupun, vazhdimisht jonë, ha, busy, të nëzonëm, shumë busy, të nëzonëm jonë, ha, të nëzonëm, e po qka bëmë me ti, hajde po pëjnë, hajde po takomi, e thëtë së mujë jo mi nëzonëm, e kur, aj po qëri mas di orëve po ta bëjnë i telefon, kur e di, jo mi nëzonëm, kur vjenë në pëshonë për mirë, bëti, hej, 10 qatë punove, 12 qatë atramen, sa i fitove, zdi valam, ndopi një vëtë apo, la ilahe illallah, la ilahe illallah, qëka është kjo më, qëka është kjo? A ne, më kujtu shembulli i Shekh Albanit, rahim Allah, Allah e më sherof, jadë robë gjennetin, firdaus. Shekh Albani, në fillimin e karierës tina, ka qenë ekonomikisht shumë i dëmë, në Damask, e ka pos zanatin orëndret sa qip. Edhe po meret me shkencë, edhe po punën, nuk po donaj me jetu për tjerëve. Qka dhe të Shekh Albani thët, dy ditë kom punu, 3 ditë mas shumë ti, 4 ditë kom jetu. 2 ditë ka punu ose 3 mas shumë ti një, 4 ditë sa ka punu me që ato 2-3 ditë, ka jetu krejt javën, jo vëtë maj, po dhe krejt familje ati, nga ka mbaj grunë dhe vlerë. Dikush punon të një javën, edhe pa di javën. Apo është e dalimin? Ko është dalimin? Dalimi është se aty të fjale a pejgamberit s.a.s. haditin këtësim, që përshë dhëtë Allah, o biri Ademit, nëse ti mund përkushtosh, unë gjokësin tënë të kome e mbush me pasurit, dur të tua do t'i siguroj për i fukarallëkut, e nëse më haron, atëherë gjokësin do t'jetë i mbushur me vakri, dhe dur të tua do t'jenë shumë të okupume, Allah me mbush për i përshemi që i tani. Elementi i 5, është i cili e rritë dhe është në riskun, forcimi i lidhjeve familjare, me i bajt raportet ma krebat, kjo një sfide madhe. Shë që një hadithin e pejgamerit alesam, thot pejgamerit alesam, a i cili dëshiron që Allahu me ashtu jetën e ti dhe me arrit riskun e ti, le ti forcan lidhjet fare pisnore. Hadith e sahih. Subhanallah, në këtë kohën tonë, që sfido kjo, vëllahi, Allahu në drejtovë, kur ne vizitohemi, kur ne shkojmë dhe interesohemi për të afërmit tonë. Shiqoni, daja, hala, tezja, migja, në kohën e sotit, ju në bo shumë të lartë. Se po thush ashtu, ju në bo të lartë se ka ardhë koha se ziareti dhe vizita, ndaj këtyre njerëzve që ju në shumë të afër, ndodhë në bajram, në bajram. Ose kur bjen diçka, kur bjen diçka pa tjetër që duhet me shku, dasëm ose dekë. Nuk po volim për me shku të akrebat që jënë pak ma të lertë se këta. Djali mitës babës. Djali tezës, jo tezës, djali tezës. Djali mitës, jo mitës, djali mitës. Ves një hapë ma lertë. A i, thëtë djali mitës, lebre, s'kom vakëm. Mirë po një prej elementeve që Allahu është të riskun tonë, është me i furcu lidhjet farefisnore. Shë që një oblazën që farteje e kemi. Qëpartheje e kemi, islami kërkon që raportet mes familjes, me qenë raporte shumë të forta. A e dini bërëdjem se ndodhë që, ndodhë në kërkohën tonë, ndodhë një njeri që ki shumë të afer të familje, e ka një problem shumë të madhë dhe ti nuk e dini. Dhe ti e mërvesh kura e zgjidat problemi. Ti e mërvesh kura e zgjidat problemi.
والله ju beton në Allahun dhul gjelal. Unë e di rastën, kur i ka dik migja, dhe nuk e ka dik deri nesër, dhe pak minuta para se me orë momenti për mu maros migja, a i qëtër e ka marrësh. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Apo e sheni kohën tonë, apo e sheni këtë ambient të ndotër, apo e sheni këtë bot të poshtër, në qka përna edukon, në qka përna sjellë, andaj të t'i kthejmë islamit, t'i kthejmë vlera dhe dëvërteta, për pos që ne do t'a jetojmë jetën, ashtu si i kohi e njerit, do t'kemi edhe shumë dhurata tjera, a një për këtë në dhurata është edhe kjo, forcimi i lidhje dhe parafisnore, është qka që Allah e rritë dhe është të riskun, si kur se e vërëtoj, hadithi i pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallam. Shkaku i gjasht i cili e rritë dhe është të riskun, është me japë në rrugë të Allah, me investu në rrugë të Allah, dhe në veçanti me ndihmu në nxënësa dhe dijes, talebet, ata që dojnë me shku më bëhë gjallarë. Edhe në përgjësi ata që meren me diturin. Dhe në përgjësi ata që meren me diturin, kjo është elementi i cili është në riskun. Subhanallah, a njeri që Allah e ka ndëru në dunja, i ka japë pasurin. I lumja i njeri i cili pasurin e tina, e vend në shërbim të Allahu dhul gjelal. O djemë, a dim që farë pasurije e madhe dhe më thëtë, nëse ty Allah të ka japë pasurin, edhe ti, me pasurin që Allah të ka japë, shkon edhe interesohën shtëtë, unë du me ndihmu botimin e një libret islam. Du me i botu nimi mbërojat muslimonit. Nimi mbërojat muslimonit. Qka mërë? Qfar sponzora kemi njësat në Kosovë? Për qka shërbejnë ata sponzora? Misi 2006, zbija o bua aso bua. Krejt kompanit ma seriosit Kosovës vrapojnë dhe shtyhen. Kush do më bo sponzor i orë? Sponzor general, sponzor i argjen, qka bëni une, palivi. Për loj loj budalakina, sponzorat ngojnë. Ku është dini Allah, dhe ndërarë? Me e botu një libër. Apo më do një legjerat islame, qoftë në CD, qoftë në audio kaset, me e ndërtu një gjami. Ani, ti nuk mundesh me e ndërtu një gjami vetëm, mirë po, a mundesh më bo pjesë marës në ndërtimin e gjamisë? A mund është një hisën tonë dhe me jo? Qka tjetër? A nuk mund është një studentit? Vëllahi, dje, është unë dhe po dje. Në ka arë një djallë, i cili është me dreze, një djallë që premton shumë, një djallë që inshallah këj vend do t'ja shekhajri nga t'i djallit, merë mas namazit drekës edhe më tha, hoq, është një gjemat i jo t'i tafalet këtu në këtë gjami, e ka një dyqan, një biznis, a moj me punu vejrë e staj, tre mujdit, një më pushim, e atë rogë unë i ruj, e paguj internatin edhe ushtimin me drejtë. Apo e shem, ani, kënë të punën, se kjo nuk i bën zararë, mirë po kënë do shtam këtë kohën, kër kësh me punu, kësh ma arë me imësu këtu 23.000 me lezu Kur'ani. Dhe unë jam i bindum, dhe jam shumë i bindur se këtu ka shumë për juve që jam gërqem, ati me i thonë, ne të sigurojmë ato. Ne të sigurojmë ato, se ti e të imësu Kur'ani, dhe ti nuk kemë mundësi me i pagu gjërët të ero, mujoren, ne kemë me i bërë dhe kemë me të pagu. A i tjetër shkonë botin arabe, a i studenti tjetër në Prishtin, ka nevoj për bursë, ka nevoj për banes, e kështu e kështu më ra. Andaj, i lumi a i njëri i cili Allahu ja ka jarë pasërin, dhe pasërin e ti e vend në shërbim, rrugë të Allahu gjelle gjelaluhu. Dëgjojni këtë hadith të madh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po para se me përmend hadithin, të përmendi një ajet, thot Allahu dhul gjelal, në ajetin 39 surën Sabaa, wa man anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Gjdo njëri i cili jep diçka në rrugë të Allah, mos mendon se ajo i ka hub. Mos mendon ajo që i ka hub, vallahi ato do ta gjejnë te Allahu. Ajo ka jetë. Pastaj, disa vllazën ju vjen kesë thot, ah bërë që shkom pare, kisha bukë. Ndiko, nuk kom e rëndësiti me jopë 1.000 euro, nuk kom e rëndësiti me jopë 10.000 euro. Ka anë njëri të pejgamberi alë islam, ka thonë ja Rasulullah, 1.000 dinar, po i japi me ndihmu financimin e betejes në gjihad, ka ndonë në betej. Masë ti njëri,
kjo jep një dinar. Mas të njerit erdhën një njerit tjetër, tha ja Rasulullah, qaj një dinar, tha për japi. Një mikë e paratina, kjo tha qaj një dinar. Pejgamberi e boni një koment. Pejgamberi mas këtaj, tha, një dinar, ja kaloj një mi dinar. Shok të pejgamberi të që djetër. Nuk ka mundësi një dinar me pas vlerë ma shumë se një mi dinar. Tha një ja Rasulullah, nuk po kuptojnë. A në spikim më të madhë, qëka në më thonë një dinar i kalin një mi dinar? Pejgamberi tha, personi parë, i cili erë dhe japi një mi dinar, pasurija tina o shumë e madhe. Personi dytë i cili erë dhe japi një dinar, pasurija tina o dy dinar. Gjysën e pasurisë dha për Allahun, një dinar e dha për evlarë dhe për familjen e ti. Dy dinar dhe pasurija tina, qëka që? Gjysën e dha për Allahun. Andaj nuk do të me i nënqmu, nuk do të që kontributin që japë në rrugën Allah, mos e shqyqa me vlerë, me zero, a i ka nishi 2-0, a 3, a 4, a 5 për nësë. Mirë për jepe për hirtë Allah, jepe ato që ka zemra jo të ty të dënë, a ja ka rëndësit malë të Allah, dhe gjelalë. Pa marësisht, a ka 0, pa ka ka shumë. A jo ka që aty që është të gjamina. Me hapë tani, aty nuk ka pare të trasha. Kretion 10, 20, 50, 1 euro. Mirë pa jo ka shumë bërë që të manë. Sa jo kac është pikinisi e parë që ne e kemi zbukuru dhe e kemi ndërtu dhe kemi investu 30 euro në këtë gjami. A jo kac është pikinisi e parë. Pe aty ka fillu. Dhe neve shumë në bojë qefi kër i digjojmë krisma. Tak tuk, tak tuk, tak tuk. Mirë po ato kanë kimet, ato kanë bereqet, ato kanë vlerë të madhe. Ato kanë vlerë të madhe. Andaj, një prej elementeve që e shtonë riskun është me shpenzu në rrugë të Allahu Gjellë Gjellaluhu dhe me ndihmu në zanët sa dhe dijes në përgjësi në veçanti aty në që e mësojnë dinin islam. Qëka të me thonë mbretin me ndihmu një njerit me më po hoqë? Ti ke investu në një njeri i cili ka në arë mas një kohë mas dhe dritëve relativisht ka në arë dhe ka me uspiku njerës dhe fejnë Allahu Dhul Gjellalu. Krejt atë punë që ka e bonaj, krejt atë davet që ka e bonaj, ti ki hisën shpërblim. Pse? Pse ti ki kontribut me 10 euro, ajme mësu fejnë Allah dhul gjelar. Krejt kontributin që e ka japaj për 60 vita, sa ka me e tu, ti ki hisën. Ti ki hisën, se ti e ku njëni për atyre që ati ki ndihmu, ati ki ndihmu, me mësu fejnë e Allah dhul gjelar u e kështu mëral. Dhe gjeni këtë hadith të bukur, këtë hadith interesant, që transmeton Imam Maliku, Anas ibn Maliku radiallahu anhu, thot, jëmë kënë dhe vlazën në këtë pejgamberit a lësam, vlazën pej baba dhe pej nonë. Njoni, kam su pej pejgamberit a lësam, vazhdimisht kanajt me pejgamberit e kam su fejnë Allah. Ketri o kënë zanat li, e snaf e ka pas një zanat. Edhe, këtë që ka pas zanat, një ditë o arë të pejgamberit, edhe o anë ku, ka thonë ja Rasulullah, unë e pokunoj, po lodhna, edhe në fund po do të me nda pasurin me lamin tëmë, kërë nuk po punon, të në ditën është me ty. Që që pejgamberi alesam, nuk ka thonë, mos punon kërë. Nuk i ka thonë, ti vazhdo kështu. Mi po, ja ka jop një përgjegje, shumë me nëmësi. I ka thonë, këti zanatlis, i ka thonë, mos harasë ndoshta një prej shkaqeve që ty Allah të qënë riskun, edhe pasurin është ki vlavi që për mësafe në islam. Vallahi. Billahi, për jëmë beton, ne dim shtepi, që të vendin ton, shtepi, jo një shtepi, shumë shtepi dim, që deri sa talebet që e kanë mësu fejnë islam e kanë qenë në të shtepi, Allah ju ka që bërëqet. Vëllohi e një një vlatë timi, një shokë timi, që ka qenë bashkë me mund, ma i ri. Baba i tina më ka thonë, prej që e këmë që djallin me dreze, dhe prej se djallin ka shkun me dine, Allah mi ka e ma ka japë të mbaren. Kur njën djali tre mujtë ditë mua, Allah i mashtu më punët. Shpia shëndrit, shpia ndriqan, shpia shkelqen, shpis për i këthejt gëzimi. Në momentin kur më shkon djali në Medine, dhe që shpia po bëhet interesant. Jo pësa i njeri tash më zbomi nga dërvesh, më shkumi apu dhorën e mjekën e qëto, mirë po kjo ka më rëndësi në të aspektin e bereqetit. Sa është njeri i cili e ka hargju rinim në Medinë në Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E ka hargju rinim në gjamin e pejgamberit alaihi wasallam. E ka hargju rinim të piju i zemzemit. Nuk ka punë e vogël kjo. Ka punë e vogël kjo. O punë e madhe. Jo vetëm ajo familje do të kenë nderuar, po do të më kolë dhe kejtë farefisi, po jo dhe farefisi, po i tërë qytetit dhe tërë shëqëria. Vëllahi, i tërë qytetit dhe tërë shëqëria. Përshkak se ka pas nderin, me ullë dhe me hargju i mërin,
në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në vendin ku as dëgjalli nuk mundet me hin. Në vendin ku as dëgjalli nuk mundet me hin, kur vjen koha për dëgjallin, pra ato është nder, po sa është nder është edhe përgjegjësi, Allah inshallah nuk na bën më ukurit. Dhe elementi i shtatë dhe i fundit i cili ndihmon në shtimin dhe rritjen e riskut është hijreti. Mu shpërngul për një vend në një vend tjetër për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe për këto nuk ka nevojë të sjell argumente prej Kuranit dhe prej Sunetit, mirë po argumenti më i mirë është vetë historia e shokëve të pejgamberit alayhissalam. Ndodh një të ngushtohet toka. Ndodh një të vjen një armik i zullumçor bën zullum, edhe detyrohesh me shkuar vendin tënd. Dhe se shpërngulesh për hir të Allahut, Allahu xhalla xjalaluhu t'ia bërçet edhe sukses një të tonë. Shembulli më i mirë është shembulli i jetës shokëve të pejgamberit alayhissalam. Wallahi, kur ka orë urdri me lëshu Mekën me shku në Medina, shok të pejgamberit alayhissalam e kanë lënë Medinën, e kanë lënë Mekën edhe s'u ka interesu për pasëri. Më lejoni shkurtimisht një shembull, se për këtë njeri du të me folë një natë, dhe keni një plan me folë për jetën e Selman Farisiut, mirë po presim të kalojnë edhe disa javë, kur mendoj që jemi mërzit pak, atëherë ne e dim atë metodën tonë, sjellim biografinë e njerëzve të mirë, njerëzve që kanë lënë shumë gjurmë të mëdha në histori, me u relaksu. Fjala është për një shok pejgamberit Selman el-Farisi, radiallahu anhu, Selmoni ka qenë me prijarë dhe prij përsis. Edhe kë njeri që ditëshëm, është shumë interesant tjeta e tina, ka kalu në për robni, e kanë shqipë për një pazar, 21 e ka blej, ka shqipë të 21 tjetër, në fund ka orë në Medine, kur ka orë në Meke, ka dëgju për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shumë pasuni ka bo. Në fund, kur kanë dëgju se këtë po dëmë në elon Mekën më shkun me dinit e pejgamberi, kanë dalë dhe ja kanë zonë pritën më shrek. A din që ka thonë? Ka thonë krejt pasunin, me shpije, me pasunin, këtë për ju lo. Ves një sen për ju luti me mlon, ves një sen mos më mërni shpirtin. Krejt mërni një tjera, ves shpirtin mos më mërni, së një më njësë me shkute pejgamberi me dinit. Krejt tjera, thala dhe gofin. Mirë po përshkon me dinit, qëpar bërëqeti Allah i qëpë të njëri? Ila krejt, ose Abdurrahman ibn Aufi radiallahu anhu. Abdurrahman ibn Aufi, këtë pasunin e kalon Meke. Kur ka anë Medine, e dini rastin kër i ka arë sahabja Saidi, i ka thonë, i kom dy shpia, i kom dy bashkë, i kom dy gra. Zgjidhe cilën shpi po e dënë, zgjidhe cilën bashkë po e dënë, edhe njënën pe gjave, pe shajën e podana, në të marta u ti. Vlazën po bo, ka arë pe i Mekës Medine, s'ka kur gjo. Nëse i thush vla, nuk o kolaj me i thonë vla, për i të Allah. I ka thonë Abdurrahman ibn Auf, i ka thonë, Allah o që përblev, Allah o të abegatov familje dhe pasurin të ndet, ma bën një ndef, ka zëmë ko pazarin Medine, veç ka zëmë ko tregu, putu me ndonë, tregtari njohën. Kur i ka ardhë koha me dekti njerit që e kalon këtë pasurin Meke, ka shku 0-0 në Medine. Kur o dek, a din sa kalon pasurin, vetën dukat kalon, qështë që kalon dukat, sa që familje vetë e ka nda dukatin me sakic. Se dukati nuk u koni përpunum në atë kohë që është i përpunum të tani këtë kohë tonë, qatë shumë dukat dhe nejtë me sakic për dojnë, që po i përmendim sa troje, troje i kalone, sa shpije, sa bashkje, që po di ju një kohë e pasunia asaj kohë që kërë. Vete me përmendim një pasuritin atë dukatin. Krejti la për Allahun, u shpërngull për Allahun, Allah ja kompenzoj. Për ato, këto jënë disa për i shkaqeve të shëriatit që duhet me i pas parasysh nëse dojmë që risku jo në rritit dhe të shtot e në veçan ti në këtë kohën tonë, këtë kohën e krizave ekonomike kemi nevoj të kemi parasysh këto nga se sëcili për njeve o shumë nënësi për sëcili për njeve që risku jo në të rritit dhe të shtot e lusim Allah në gjelal që të nabegatoj me risk të halal e lusim Allah në gjelal që të naboj të knaqum me ato që ka e kemi se në momentin kur buemi me të knaqum me ato që ka e kena jemi njerëzit më të pasur në mesin e njerëzve. E lusim Allahu Dhul-Jelal që të na furnizon me risk halalit dhe me risk të madh. E lusim Allahu Dhul-Jelal që mbi familjet tona zbret dashuri, harmoni dhe bereqet. E lusim Allahu Dhul-Jelal që të ndihmoj muslimanët kudo që qofshin ata, dhe me shanti popullin ton, ta drejton e rinin ton, drejt rrugës e islamit, Allahu din muslimirin, salavat më në.